Edhe zoti Kurti në konferencë shtypje dhe në konferencën kur refuzoi këtë takim të sotëm, duke e kushtëzuar me një mbledhje të përbashkët të dy qeverive, tha se unë me zotin Rama nuk kam asgjë, mund të takohem kur të dua, mund të bëj çfarë të dua. Edhe zoti Rama thotë se unë e kam mik zotin Kurti, por në këtë moment ai nuk po e shikoi sikur e ministër, nuk po e shoh si zotin Kurti, por duket se në momentin që nuk të kthen as WhatsApp-in, i lutesh vazhdimisht, si që ta Rama, asnjë Gjuljetë nuk i jam lutur kaq shumë sa zotit Kurti, jo për këtë takim, por edhe për takimet të tjera. Pra duket se marrëdhëniet nuk qënë kanë aq miqësore sa mundohen ti tregojnë të dy në konferencë për shtyp. Nuk besoj që ka marrëdhënie miqësore, do të thotë miqësore. Ideja nuk është e problemi marrëdhënieve miqësore, pasi ata krushin në mesveti nuk e kanë për qëllim të bëhen. Janë dy bushtetas, lider të republikave respektive, Kosovës dhe Shqipërisë, dhe natyrisht e zoti Rama, gjersa ofron kësi thika mas shpinës si që është draft statuti dhe bën veprimet të cilat janë plosisht në papajtushmëri me qeverin më legjitime dhe që ka pas një historia kosovare, shteti Kosovar, une e shoh problematike dhe e shoh nga këndvështrimi im, e shoh shkaktar për ftofjen dhe këture mardhenjeve dhe për problem në disintegrim faktin që zoti Vuçi që është vllau, ndërsa zoti Kurti është miku. Ky është problemi temelor. Vllau është ashtu thaçi, nuk e ka thënë vllau zoti Rama, asnjëherë është opozita në Tiranë që... Ja, nuk e ka thënë asnjëherë. Për çfarë? Vllau i Ramës është Hashim Thaçi, dhe ndoshta kjo si duket e ka mërzit edhe kryeministrin e Kosovës, Albin Kurtin. Nuk besoj që këtu është prandaj problemi me një person i cili ka një super ego si zoti Rama, edhe që mendon që e gjithë bota sillet rreth tij, nuk mendoj që duhet të jetë kjo preokupimi themelor edhe kryesor i zotit Kurti, cilat janë disponimet dhe cilat janë dashurit apo urejtjet hasmërit e zotit Rama.